Viti 2024 do të gjetë Tiranën me 24 orë ujë të pishëm. Qeveria Shqiptare ka firmosur sot marrëveshjen e furnizimit 24 orë me ujë të pishëm të kryeqytetit me Bankën Evropiane për investim. Sipas kryebashkiakut Erjon Veliaj, projekti i ri do të furnizojë me ujë 1.1 milion banor të Tiranës, një anomali të cilën kryeqyteti e ka vuajtur prej dekadash. Përpara 6 vitesh ne gjetëm një Tiranë që ishte vetëm me 6 orë ujë në ditë, mesatarisht 6 deri në 7 orë. Sot jemi me një Tiranë që ka 17 deri në 18 orë ujë të pishëm në ditë. Sigurisht disa zona tashmë janë 24 orë ujë, disa zona më pak, por kjo është mesatare. Dita me natën me atë që gjetëm, por shumë larg ambicës tonë për Tiranën me 24 orë ujë, që është plani ynë për vitin 2024. Kjo do të thotë që kemi nevojë për miq, ne kemi nevojë për një muskul financiar që sot e kemi mundësi të papërballueshme me forcat tona. Kostot e këtij projekti kapin vlerën e 124.5 milion euro, ku 80 milion do të merren si kredi nga kjo marrëveshje dhe pjesa tjetër do të mbulohet nga qeveria dhe nga ndërmarrja e ushqyesit. Zëvendës presidentja e Bankës Evropiane për Investim, Liliana Pavlova, e cisoi këtë marrëveshje si një hap që e sjell Shqipërinë më afër Europës. Jemi këtu për ju për të mundësuar jo vetëm investime, kredi investimi të mbështetura nga grantet e Europës, por gjithashtu me ekspertizën tonë të brendshme, të mundësojmë këshillin teknik dhe financiar në procesin e përgatitjes së projekteve dhe më pas implementimin e tyre në mënyrë që të sigurohemi për standardin më të lartë. Sot firmosim dhe kjo është një ngjarje e madhe, por pikërisht tani fillon periudha më sfiduese për të gjithë ne dhe për ju, për të realizuar projektin dhe implementuar atë brenda afateve dhe në mënyrën më të mirë të mundshme. Gjatë takimit, zëvendës kryeministri Ahmetaj ka përmendur se po negociohet dhe për një program të ri strehimi. Do të negociohet gjatë vitit që vjen për ta futur në buxhetin e vitit 23, 100 milionësh ka të bëjë me një projekt gjithashtu prioritar të strehimit, jo thjesht të familjeve në nevojë, por atë instrument që ne e kemi thënë dhe e kemi përmendur dhe në programin ton të qeverisë në mbështetje të familjeve të reja, të familjeve në nevojë, një instrument strehimi modern që i vjen qytetarëve në ndihmë. Infrastruktura e re e këtij projekti pritet të mbulojë dhe zonat më të thella e të reja të Tiranës, si zona e Astirit dhe liçeni i That.